ne e kemi Serbin, e cila prej kohës së fillimit të dialogut, i cili nisi si dialog teknik, ta themi ashtu, filloi në vitin 2011-2012 të shëndrojë në dialog politik dhe po don të përfundoj si një dialog i cili don të aprek elementin bazë të shtetësisë së këtij vendi, pra pak a shumë Serbia po do me rikthy veten si përcaktues apo definues i shtetësisë së Kosovës, qëllim të cilën publik përfaqësuesi shefi negociata në nivel teknik i Serbisë Borko Stefanović e ka thënë qysh në vitin 2011 fatkeqësisht që ne kemi për qëllim ndarjen e Kosovës dhe futemi në dialog të ndërmjetësuar nga BE për ta legjitimuar këtë qëllim. Pala jonë, Serbia fitoi statusin kandidat, ka hap 14 kapituj, 2 ka mbyll përkohësisht, Kosova e ka marrëveshjen e stabilizimit asociimit në fuqi.